Në Universitetet Shtetërore javën e ardhshme do të zbatohet paraqitja për vitin e parë të studimeve pasuniversitare për vitin 2016-2017. Gjithsej 24.356 vende të lira, nga të cilët 13.536 për student të rregullt në kuotën shtetërore, 7.327 vende për student me bashkëfinancim dhe 3.493 vende të lira për student me korespondencë. Në Universitetin e Tetovës ka 4.600 vende të lira, nga të cilat 1.335 për studentët të regullt në kuotë shtetërore, 2.600 për kuotë të studentëve të regullt me bashkëfinancim dhe 665 për student me korespondencë. Afati i pari i regjistrimit është nga 16 gusht deri më 19 gusht, ndërsa afati i dytë është nga 30 gusht deri më 2 shtator. Më së shumti vende të lira 10.535 kanë universitetin më të vjetër dhe më të madh Shën Kirili e Metodin në Shkup. Prej tyre 6.606 janë për student të regullt në kuotë shtetërore, 2.819 për kuotë të studenteve të regullt me bashkëfinancim dhe 1.110 për student me korespondencë. Si edhe vitet e fundit, kompensimi për studentet e regullt është 200 euro, gjithësisht 100 euro për programet të disperzuara studentore, ndërsa shuma për student me bashkëfinancim lëviz prej 100 deri në 400 euro. Paraqitja e kandidatave në afatin e parë të regjistrimit në Universitetin Shën Kirili e Metodi është më 18 dhe 19 gusht. Afati i regjistrimit është më 5 shtator, ndërsa në fakultetet në të cilat do të mbesin vendet të lira, do të ketë edhe afat të tretë më 15 shtator, kur edhe fillon viti i ri akademik. Në universitetet në Manastir dhe Shtip, paraqitja në afatin e para është më 15, 16 dhe 17 gusht, ndërsa në Ohër me 15 dhe 16 gusht. Në Universitetin Shën Klimenti i Orit në Manastir ka 3.523 vende të lira, nga të cilat 2.040 për student të regullt në kuotë shtetërore, 790 për kuotë të studentve të regullt me bashkëfinancim dhe 713 për student me korespondencë. Afati i dytë për paraqitje në këto universitet është më 1 dhe 2 shtator, ndërsa i treti më 14 shtator. Në Universitetin Goce Delçef në Shtip ka 5.238 vende të lira, nga të cilat 3.335 për student në kuotë shtetërore, 1.008 për student të regullt me bashkëfinancim dhe 895 për student me korespondencë. Në Universitetin për Shkenca dhe Teknologji Informatike Shën Pali në Ohër ka 420 vende të lira, nga të cilat 220 për student të regullt në kuotë shtetërore, 110 për kuotë të studentve të regullt me bashkëfinancim dhe 110 për student me korespondencë. Afati i dytë i regjistrimit është më 1 shtator, ndërsa afati i tretë është më 14 shtator. Ministria e Arsimit dhe Shkencës informoi se gjatë krijimit të konkurseve për institucionet e larta arsimore, janë marrë parasysh të dhënat nga analizat për ofertën dhe konsumin e tregut të punës, si dhe projeksionet për profesionet e ardhshme të kërkuara.